Faleminderit. Eja. Ja, i bëre 20 hapa për sot. A? I bëre 20 hapa për sot. Po, kështu duhet Ke se s'po- edhe 5 edhe kryve. Se çështja hapave është, e? Po, A, patjetër. ba, Mirë ba, mbrëma ba, të gjithëve dashur miq, mirë se erdhët në Fiks Fare me mua, me Julin dhe me vajzat tona të Faleminderit, mrekullueshme. faleminderit. Dhe që ta dish ti Xhemi, nuk është çështje hapash kjo punë, nuk është çështje kush bën 10.000 apo 12.000 apo 1 milion hapa. Çështja është kush bën 6 milion euro. A E kupton? Këtu është çështja. Kush bën 6 milion dollar, dollar. Dollar. Do të bësh ti 6 flasim milion me dollar? dollar. A i do? Jo, jo. Jo, se unë jam rregull. I do ti Unë dorës? shkoj për shembull në Amerikë, çfarë më duhen mua? Ore njeri jo për Nuk shku në jam e Amerikë, ma shpallur a do non 6 milion grata. dollar në përgjithësi? Nuk i kam këto probleme. Shi, Edhe një Shi herë. si bëjnë këta se i gjejnë kollaj këto tani 6 milion dollar. Duken kështu si Moj motër. si 6000 lekë të vjetra. Edhe një herë. A Ku do- janë lekët tona? Po ik morti, ik morti të shit nalerat. Lekët tona thot. 77 477. Tani, edhe një herë, a do 6 milion dollar në përgjithësi moj? Ti kesh për qefin tat. Pa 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 pa, ha ma Juli, ha ha. Ti Vetëm ju përdorësh keni për lekë mu këto për shembull, për më çu mu në Amerikë. Ta zem, ta zem moj, ta zem, ta zem, ha? Jo, jo, nuk i kam Juli dhe nuk i dua. Nuk i dua këto lekët që nuk i dihet burimi. Jo, Ha. lekët e dyshimta, jo, nuk Ha më moj pëlqejnë. vajza, ha moj vajza, si kam, po pse lek dyshimta? Ku e di ti që janë lek dyshimta ata? Ku e di Luiza për shembull? Como stotatos, como dios Luisos? Tani I ke- ti më fal, ti do të lidhesh edhe ti me Trumpin? Që të duen këto lekët. Unë e kam një lidhje me thënë drejtën. E kam një lidhje. E ke një E lidhje? kam një lidhje. Jam, kena një kështu një lidhje të fshehtë me Trumpin. Sa ke paguar? Në mësë në milion euro. Në mësë në milion euro. Ja dola më në fund. Ja dola, moj. Shumë ja mirë, dola. shumë mirë. Inshallah po ja dalin po edhe miqtë tu. A janë, pe, kur vinim bastun e ti që do ndodh, thoshe ti, jo, jo, me qa vun bastin atëherë, se më duket po ja fitoj bastin Xhemit. A? Nuk e di pa, a je kurios se çfarë mendimi kanë Jam shumë opinionistët e kurios. Jam fonit shumë, për shumë shembull? kurios. A do t'i ndihmojnë për shembull ato bashkat? A kupton? Po, në fakt ai ka pyetur opinionistët e tij, nëse PD-ja do ngelte keq për ca kacide të vogla, a do bashkoheshin ata? A do jepnin edhe ata kontributin e tyre që PD-ja të lidhej me Trumpin? Po, duke hapur një GoFund, hapni këtë nga këto që t'i pagujmë Mirë pra, mirë tani, se patriotët e bëjnë këtë. Patriotët e bëjnë, po është e vërtet. Po ja më janë ato lekë që do vinin për të votu këtu? Tak, paguj për të shku atje. E njëjta gjë. Ne shohim se si do përgjigjen. 6 milion dollar dhanë për të bërë takimin PD-ja me Trumpin. 6 milion dollar. Po, kanë Ti si pare. patriot sa do japësh në qoftë se duhet për të afruar më shumë me PD-n? Unë t'jap për Partinë Demokratike? Po, po, po. Po pse pak ka vjet Partia Demokratike kështu, po t'japim dhe ne nga populli, na zhvasin dhe ne ka qika. Sepse duhet bërë ajo që duhet lobuar, duhet bërë ajo. Që që duhet luaj, me taku Trumpin se s'bo, me hek atë Berishës, me herë, ha? Ja, me s'ka. Dhe curës. Të rrahin paret? Dhe në qoftë se ngelet për pak, do me thonë, për të plotësuar, do e plotësoja. Do e plotësosh. Mirë. Sa mund t'japësh ti kështu? Aq, 5 miliard, a, sa mund 5 t'jap. milion do japësh, apo? Bërë që japësh. A keni me kthy kusur? Shprish punë, se i marrim dhe kështu. Do jap 10. Do japësh 10? Të pasta. Pse? E di pse? Jo. Se këta s'kan mend që të lobojnë vetë, edhe marrin hua të tjerë. Po mirë, kjo s'është keq. Dhe shumë mirë bile, që përfitojnë. Për shkesin, për atë lajmëtarin. Po, po. Po mirë, që të bëhet krushqia. Po. Po mirë, inshallah, ja pafshim ajrin që të më. Të lumt goja. Mirë shëndosh. Oh. Oh. Jo, unë s'kam, mua më kanë vjedhë në tre breza, çdo sponsorizoj tani unë i shketi, unë me shpi me qira, mbijetoje, por e dua Shqipërinë. Kaq shumë të pëlqen? Vdes! Unë jam i majtë, kështu që kot të bën pyetje. Po s'ka rëndësi, majtë në Jo, në mënyrë absolute se jam Saliu dhe të djathtës, jam i majtë. U tha, u be. Të djathtës? E mo. Po jedu edhe ti. Po pse mo ç'të keq? Shqipëria U, me fjalë. Për atë dhe unë bet. I majtë, i majtë, i majtë, i ma, për që shto të them, a e kuptoj. Me qartë, nuk bëhet. Do të flasësh nuk flet dot. Jo. E mora përgjigjen. Jo, s'ko pa, nuk sa të pash. E mora përgjigjen. S'do të flasësh. Jo. S'di çfarë të flasësh. S'di çfarë të flas. Dhe kjo përgjigje është. Jemi në rrugë ndryshe ta kisha dhënë një flakërim të rive që të nxjerrin sytë xixa. Jo, thorim, kjo është mundësia ime e fundit. Sa ke? Ta bisedoj me gruan një herë, se punojmë dhe gruaja dhe unë. Shumë bukur. Shumë e drejtë. Ta bisedoj me gruan, Lorenza Mite, Lorenza Çela, më emri, ta bisedoj. Në qoftë se kanë të ardhur, unë unë ndihmoj, e ndihmë. Kaq, kaq, shkurt. Shumë e drejtë. Përgjigja më e bukur që kam marrë. Bravo, faleminderit. E mos harro në fund të gjithëve nga një aperitiv. Po po, operativi lëre për në fund. Aperitiv. Një lloj është. Trumpin e kom te koka unë. Shumë që e ke te koka. Po. A do japësh ndonjë para për të ndihmuar këtë situatë? Po ça ça të ndihmoj? Po do të jap 100 dollar. Aq sa të kesh. Aq, aq Do e kom. japësh 100. Po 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 100 se po është fiks fare. Pyet mos e bën 200, se mos duhen më shumë. Ja, ja, se jo se futem borxhe pastaj. E po, duhet i paguash një më një. Jo. Pa që janë 6 milion dollar janë sa për t'i futur në xhep të vogël ja E di, e di, e di. Ç'janë? Po, o po për hajër të mbarojnë punë thuaj, por ti vetë do japësh ndonjë Po do jap dhe qa të teprojnë Sa mendon ti? 50 kg kallamoq teprojnë në fund të muajit, do ta jap edhe unë. Oh no. Kallamoq, kallamoq, dhe ata bukës bukë i thonë? Po, po. Edhe unë ndonjë kuintal misri që kam nga tepricat, do shkoj ta dorëzoj që nesër. Si ç'dherë, ç'dherë, ç'dherë. Para, ore. Para. Si patriot më për ndihmuar PD-në më që të bashkohet me Amerikën. As lek s'ja valla. As lek, ë? As lek, si të jap lek. Unë të atë pension që kam, kam për vete, se kam për... Po një muaj e jep pension njeri ose Po jap. Nuk do jap. Nuk e, nuk e jap dot. Me po gjithë që... pension e gruas. As pension e gruas, se me, me gruan je... Po unë me... Ju jeni na, nga ata cingunët. Po, unë me gruan jetoj, s'jetoj vetëm. Ju jeni nga ata cingunët, mbaj. Mbaj. Mbaj parat. Këtu po bëhet fjalë për gjëra të mëdha, ti mban parat. Mbaj, mbaj. E, e, qesh, qesh. Ha? Flisni kush e do fjalën? Do japësh, s'do japësh, zotëri. PD-së? Po. PD-së jep lajin në fyt, ta varë salën atje. Pa, pa, ka, ka patriot kjo punë. Po, po më dhanë do i jap. Po më dhanë Jo, këta. vet, vet nga A, vet nga xhepi im. Po. Po, kur ta marr pensionin do ja jap një një sasi, një pjesë të vogël nga, ë? Po. Edhe ta ta zgjidh me ato të mjet po ngel ata e kanë zgjidhur. Gropën e zverkut shikoj, thash. Nuk do japësh? Ose të bje një. Po ka me PD-në unë, ore. O, o, ti je me këta, me LSI-n, me këta. LSI-në i një ti, jo unë. Me Mua kë je? merr keqen. Po do japësh apo jo tani? Ore, do të rrah për zotin. Më më jep nervat. Hajde për ty, hajde! A po është me nerva e lë punën fare unë? Po lere. Do merr me ty unë? Jo, Nuk merrem me ty. mos u merr. Jo, nuk merrem. E mbyllëm, mbyllëm. Hop, hop. Ama Juli. Ama çka? Jo, jo. Ti do japësh ndonjë lek ti? Unë? Ha, apo jemi në sinë edhe ti? Jemi në sinë. Jo, jo, po Foni duhet të di se kë duhet të pyes. Mos t'i ngatroj këto simpatizantët tani. Nëse. Të shprehen, jo, nuk e ke parë. S'është e njëjta dhe kjo. Ku s'të thrasin mos shko. Ku s'të pyesin mos kuvendo. Tamam. Shumë e drejtë. Mm. Shumë e drejtë. Kush të pyti? E ke përgjithë? Kush të pyti, më vlla? Si shë, na moj, fundi kusisë, nuk je në shpinë tënde që t'japësh kumanda. S'e mban mend këtë filmin? Kumanda. Kumanda. Shko në publicitet sa ta kujtoj dhe unë dhe Juli se për çfarë filmi bëhet fjalë. Po kush të pyti? E, fiks.